Shkrimtari për fëmijë dhe studiuesi Xhahid Bushati ishte i ftuar sot në bibliotekën Marin Barleti në qytetin e Shkodrës. Fëmijët u shoqëruan nga shkrimtari drejt një udhëtimi të mrekullueshëm me personazhe atmosferë magjike që ka krijuar për fëmijët prej një jete. Shkrimtari shprehet se ndihet mjaft i lumtur që fëmijët po njohin një nga shkrimtarët e qytetit të tyre. Në gjithë jetën time, më shumë se 50 vjet, unë i kam kushtuar kësaj krimtarie për mes librave që shquhen prallat dhe veçanërisht vjershat, kuptohet edhe studimet e mija. Kjo është një ditë e bukur dhe e paharruar për shkrimtarin, arsyeja është pra shkrimtari nuk mund të jetoj pa lexues dhe këto janë lexuesit e mi dhe unë sot nihem krenar dhe shumë i lumturuar që më në fund ata po njohin një nga shkrimtarët e qytetit të tyre. Po unë kur nuk rritem, realisht dhe sa herë që në procesin tim krijues kam një vepër të re, unë kam dhe një fëmijë brenda vetvetes në mënyrë metaforike. Pra detyrohem që të ulem në moshën e tyre, pavarësisht se i kam kaluar mi 7 dekada mi supe. Ledueshmëria e librit nuk është në nivelin e kënaqshëm dhe një ndër faktorët është përhapja e teknologjisë, thotë shkrimtari. Teknologjia veçanërisht ka arritur kulme dhe raportet sot që diskutohen mes teknologjisë dhe librit janë probleme pak të ndërlikuara, megjithatë ne do të vazhdojmë të bëjmë libra të bukur dhe po arritëm të bëjmë libra të bukur, me siguri fëmijët kanë më lënë pak mjenon celularin dhe kanë më marr librin. Shkrimtari për fëmijë thotë se letërsia ka mision, ndërsa përcjell edhe mesazhin tek fëmijët se librin nuk duhet ta lëshojnë nga dora, pasi është shoku i tyre më i mirë. Shkrimtari i letërsisë për fëmijë, spakut un e kam letërsinë mision. Çka do të thotë mision? Do të thotë e kemi për detyrë të mësojmë dhe edukojmë brezat, të cilët do të marrin në dorë të ardhmen e Shqipërisë, dhe e dyta, librin që duhet të largojmë nga dora, sepse ai është një guri i çmushëm, është një shok i mirë, është një gjysh i mirë, është një bashkëkohëtar i mirë që të ndërçon rrugën tënde. Takimi me shkrimtarin dhe studiuesin Xhahid Bushati erdhi edhe si një dhuratë për fëmijët në prag të një qershorit, festës së tyre.